Presidentit të Federatës së Bosnjës dhe Hercegovinës Živko Budimir dhe katër zyrtarëve të tjerë të lartë të këtij shteti të dielën janë caktuar nga 30 ditë para burgim. Mediat vendase njoftojnë se pas vendimit të gjykatës, presidenti Budimir është dërguar në burgun e Mostarit, ku do të vojë dënimin deri në ndërmarrjen e masave të tjera ligjore ndaj tij. Në kuadër të aksionit të forcave policore kundër korrupsionit janë arrestuar edhe tre persona të tjerë lidhur me aferën e njëjtë, dëmitmarrjes nga personat që pristin që presidenti i vendit t'u afalte dënimet me burg. Bosnia është konsideruar si një nga vendet më të korruptuara në Evropë për shkak të strukturave komplekse administrative, si dhe përçarjes etnike dhe politike që prej luftës në rajon 1992-1995.